Përshëndetje, të dashur miq, jemi edhe sot në Qesh s'është për të qeshur. Unë sot kam dy miqtë e mi, janë miq shumë për zemër, i kam të dy. Bona Michaeli. Michaeli, është Endrik Beba aty, Endrik nuk të harroj, kemi Beba në shtëpi vetë. Po, thjesht nuk kam shkon. Kurse timin, do të mendo për Michael Jackson edhe mendo si një në fund. Faleminderit që erdhët, Endrik, sot ne kemi një bisedë lirë, kështu do flasim ç'të duam ne. Vetëm nuk do shajmë njerëz. Tash po na doli në një shteg edhe shajmë. Bonën e kemi sigurt në aty që... Nuk do shaj njeri. Jo, Bona? Jo, po kam historia, biles kur më ke ftuar edhe më ke thënë rreth përmbajtjes, seriozisht më kanë ardhur në mendjen time kaq shumë historira dhe kam qeshur me veten time. Antenën sa herë e ke ndryshuar? Ju sa herë. Është fantastike, do me thënë, histori të bukura, por edhe shumë për qeshur që kur e mendon, unë personalisht mendoj që kur i shikojmë të rinjtë e sotshëm, sot, se si kanë shumë gjëra, edhe kanë shumë lehtësira, mendoj normalisht edhe për historira shumë të bukura, por që kanë të bëjnë me gjëra shumë të thjeshta. Nuk mendoj që ka qenë sakrificë. Unë sot kur e kujtoj madje dhe fëmijëve mi Endrik ja u them disa herë në pikturoni mora në dorë, unaza, pra këto ishin mungesa që ne edhe nuk i kishim mundësi, ë? Pjesa më e bukur që unë i them djalit tim tani që është rritur kur shkon në shkollë, tani janë mënyra të ndryshme, për shembull ke makinë, mund ta shoqërosh nëse s'ke makinën. Janë furgonat që ta marrin te dera e shtëpisë dhe e çojnë kur flasim i them unë, babi e di si ikja unë në shkollë. Merrja, ikja deri ke stacioni autobusit do të 15 minuta. Merrja autobusin një orë, nga autobusi te shkolla, pastaj prap gjysmë ore në këmbë. Pastaj do u ktheja, po dragonj thotë, ke luftuar ndonjëherë kështu, se duket e habitshme shumë. Duket kohë jashtë. Është Bona, ti ç'a mban mend nga fëmijëria? Shiko, unë mbaj mend gjëra shumë të bukura, por për shembull, duke menduar për çfarë u tham përpara, unë mbaj mend që shtëpia ime ka qenë tek Ali Demi. Po nga Ali Demi deri shkolla ime ishte te Qemal Stafa, mendo pak. Pas kemi qenë të dy në të njëjtën shkollë. Wait, what? What? Sa bukur. Po, më është dashur, do me thënë shpesh herë, një orë për të shkuar në shkollë. Dhe e bëje në këmbë? Në këmbë. Unë kam një motër binjake, bënim të dyja. Dhe ishte, normalisht, në mëngjes ishte shumë bukur, po mbas dite, pastaj kur ktheheshim, o zoti madh. E di që nuk harroj unë Endriku, unë kam pas një shoqe të ngushtë, shoqe klase. Dhe ishte lumturi e madhe kur ne blinim ato çantët dhe zeza i mban mend me të xhepa. I ke pas ka kapur ai brez, sigurisht që ne afërsisht moshë ishim. Dhe në fund vitit, ne kishim dëshirë të madhe që t'i grisim që të blinim të reja, ë. Tani për hir të vërtetës, asnjëri nga ne s'kemi qenë aq shumë pasur sa që t'i kishim nga 2-3 çanta në vit. Dhe unë ajo gjithmonë dhe sot nuk e harroj kur flas telefonit të më zemra, ke bler çantë tre këtë vit. Ma ajo ato bris që të holla, është një tmerr. Po, pjesa që unë kam shijuar më tepër kanë qenë të luash në oborr, në rrugë, luanim futboll me shokët e lagjes, i kampionatet e lagjes. Dhe gjëja më e çuditshme që mendoja pak diku te para një muaji kam qenë duke bërë këtë bisedë, ka qenë gjithmonë një njeri në lagje që kur të binte topi e dije që do ta çante topin. E kemi pas një komshi negativ. Gjithmonë ka qenë ai komshiu. Dhe para një muaji e mendova këtë gjë pse. Te nusja ime që ka shtëpi private, bie topi. Edhe më ra në dorë, e mora në dorë, po mendohesha, a të bëja mu ky komshiu që e çan topin? Prada ime dhe tjetër. Ne edhe se... A të bëja mu ky komshiu tani, ta çaj unë topin njerëzve? Tani këtë ta çajmë topin njerëzve. Po, një gjë tjetër që dua, do të thënë, gjithmonë e mbaj mend, prandaj po kthehesha tek Hajde, gëzuar, Bona, gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, Endrik. Unë në fakt jam shumë e lumtur që sepse kjo është një ndër intervistat që unë e kam pritur me shumë gëzim sepse më kthen shumë në kohë. Por mbaj mend, për shembull nga vitet 90, 91, ishte kjo koha kur njerëzit donin të ishin kështu, të ishin më pranë Europës edhe botës e të tjerë. Edhe shpeshherë merrnim këto çumçakizat. Sa e ngjisim poshtë tavolinës. Sepse kur ti, jo, po kur ti merr një çamçakiz që të kishte ardhur, ty të, do të thënë, ti ishe kjo cool girl. E ke parasysh ky person që ka i çik më shumë se ty. Edhe ndonjëherë ti e, do të thënë, e merri çamçakizin, po ai çamçakizin dashën 10 veta. E merri, e futet në gotë, edhe pastaj dikush tjetër të është ta provoj dhe unë. Kështu që Kjo pas ka qenë e çuditshme për ju vajzat, se ne çunat unë mbaj mend të kemi patur me domaten këtë. Kur dilnim në lagje me bukën me gjalp në dorë, edhe me pak krip, e lunim futboll, kush kishte domaten do bëje kapiteni i ndeshjes. Kapiten, e shpallim kapiten daj domatja në copa, në copa. Pastaj mbaj mend, unë jam rritur në Kombinat. 30 vjet jetës time në Kombinat. No, no. Dhe ju kam ftuar të dyve bashkë. Ku e ti, unë s'dija gjë, edhe unë në Kombinat. Seriozisht, deri në moshën 20 vjeç. Po, dhe në Kombinat ka qenë diku i thonin fusha e madhe, fusha e zezë, dhe aty mblidheshim që lunin futboll, ne bënin stërvitje dhe këto ekipet që luanin kampionat shqiptar, ekipet profesioniste, dhe ne shkonim luanin futboll. Mbaj mend që ishim diku ke 30 çuna që shkonim për të luajtur futboll. Tani normalisht merrnim në ato bidonat të mëdhenj, i mbushnim me ujë. Edhe tani bënim të zinte etja, po normalisht ishin 30 veta që do pinin një bidon. Kupton, si ka mundësi gjithmonë unë do vritesha? Ko? Që të pije ujë. Ti pari ujë të marrë punë. Ti pari ujë. I fundit. Sot është marrë i vërtet, sot askush nuk pin got me tjetër, jo. As nuk kam, as. Është shumë e vërtet. I mbani mend DVD-t me kaseta, që përdorni me kaseta. Po, kemi akoma shumë. Më kujtohet një, edhe unë kam në shtëpi, kam videot e vjetra me gjyshrit që i mbani, ose kur na çonin njerëzit nga jashtë kaseta, se s'kishte atëherë video call, tani flet me video call, në atë kohë do prisje të sillnin një kaset, edhe dilnin para kamerës dhe thonin përshëndetje, jemi mirë, ja kemi blerë televizorin, në këtu kemi vendosur divanin, e kështu kanë qenë atëherë përshëndetje, video call. Dhe e kam parë meme këtë faktikisht që i shkruan dikush zemër, i thot si je mirë në lidhje, në njohje në Instagram, edhe i thot të të bëj një pyetje, i thot kjo, sa vjeç je ti? I thot kjo jam 32. Po ti sa je? I thot kjo po mjaftueshëm. I thot ja se ta vërtetoj unë sa vjeç je, edhe i çon foton e videokasetës. Edhe i thot ç'a është kjo? E i thot ky, kam gjyshin shumë smur, janë aparaturat që e mbajnë gjallë. Ua, me vërtet, nuk që e ke mjaftueshëm e madhe, do me kërë të di. E foto kasetat. Po, sa do themi ne sot, se pastaj tani do na kuptohet sa vjeç jemi, jo për gjë. Me kasetat ka qenë dhe një teknologji e fjalës fundit, që e zbulova shumë vonë, kasetat që dëgjonim muzikë, i vendosje stilolapsin. E ashtu këtë do thoja. Të rrotulloje, dhe ajo ishte fast rewind. Ose për shembull e mbaj mend që me kasetat, që kur të prisheshe ajo shiriti, ti do ta ngjisje. Po, ai ishte tek ajo ishte operacion. Bëj operacion. Operacion. Me thënë duhet ta prisje mirë dhe pastaj ta ngjisje, ta vendosje prap atje në magnetofon, edhe në qoftë se nuk funksiononte se kishte disa shkëputje, ti pastaj ta merr prap edhe ta ringjisje. E di çfarë nuk harroj unë, ato përgatitjet e vitit të ri. Ja, për këto më ka marrë malli. Ato janë në vërtet, domethënë. Ato kanë qenë kohët ndër më të bukura që kemi kaluar. Ku e mbanit baklavan jo? Nuk është se gjyshja ime dhe mamaja ime e fshenin poshtë dollapit. Sipër. Se ne ishim të shkurtër, sipër. Kur e zbulova unë dhe ku ishte baklavaja, kur vinte dita për ta hapur, ishte në gjysmë. Ato kanë qenë kujtime të bukura. Mbaj mend madje, për shembull ka qenë ato momentet kur të vinin njerëz për vizitë, pa pritur, se nuk lajmëronin, ku do të lajmëronin telefon? Sigurisht. Në telefon kishte njëri në lagje dhe shkonin me ditë, e dinim domethënë në orën 8, familja Endrit. Do shkonin aty se do flasim me dajet në Amerikë, në orën 8. Ose kështu ishte, një kishte telefon. Kur vinin njerëzit, domethënë në shtëpi paf. Edhe vinte gjyshja, mamaja, kështë tak gjuni me bryl kështu, me shenjë, do, shkë një dyqani me qerasme. Edhe ti vije dhe e mbaja mbrapa, kështu që mos ta shikonin me demek, i kemi në shtëpinë këta. Edhe eci kështu si ka lut, mirë si ke një. Edhe fat e merrte nëna nga mbrapa, e mbushte gotën. Këto na u gjendën, e kupton? Se këto na u gjendën. Doni më një gjë tjetër se këto na u gjendën. qenë kot. Është shumë shumë e vërtetë. Për shembull, ose mbaj mend që kur kam qenë e vogël, gjyshja ime çoheshe që në orën 5 të mëngjesit. Edhe duhet të rregullonte, të pastronte shtëpinë, çdo gjë, sepse e dinte që shoqet e saj do vinin në orën 7, do hapeshe dera dhe do më thënë, edhe mbaj mend që gjyshja ime kishte, me thënë, si unë, kishte shumë nipër e mbesa dhe ne të gjithë si ushtar duhet të çoheshim në pikë të mëngjesit, si të tromaksur. Se do na vinë komshit për kafe në mëngjes. Edhe mbaj mend që ishim ja 6 veta, e ke 6 fëmijë. Edhe ne të gjithë, do më thënë, duhet ishim kështu gati për të pritur. Po sa herë na ka thënë mami mos luj, mos prek, mos kërko asgjë, rri drejt se kishim njerëz, a. Po më vjen edhe një herë, edhe një gjë ta them, se më vjen keq. Hajde, do më thënë, kjo është edhe për të qeshur dhe për të qarë. Por kur vinin njerëz në shtëpi, nuk e di, tani më thoni dhe ju nëse ka ndodhur, po kur vinin njerëz në shtëpi dhe bëheshin këto darkat e mëdhaja, mish pule, mish viçi. Po më shërbeshe të gjithë ne. Vetëm ne. Ishte ato tavolina vogël që rrije më njanë në koltuk, rinin kështu me kalamaj. Me kalamaj. Po. Edhe vite kamera aty, paf, domethënë ti ishe duke ngrënë patate. Do një kamer. O, zoti ma. Jo kopsha, po krapule. Po, edhe do ta haja edhe. Se kishe dikë që ta bënte me shenjë andej që. Haja se. Haja se ta hash fytyrën. Do të ne kishim ato të mbeturat, gjë që është tani unë po, do më thënë, këto lot e mia janë sepse po qesh, po është edhe diçka kështu që, më thënë, vlerësojshe shumë miku, shumë jashtë mase dhe normalisht fëmijët ishin ata që duhet të përballeshin me dëshira të paralizuara, me fjalë tjera. Po ishte kohë më e mirë se sot. Sot ne kemi gjithçka, po nuk kemi ata miq që na vinin çdo ditë ose darka ose edhe vllai me vllajin tani, domethënë si duket sikur është shkëputur. Ndoshta teknologjia i ka bërë njerëzit më afër që të shikohen, po ana fizike mungon në të gjitha. Edhe me që folëm për teknologjinë, djali im është si gjithë fëmijët tani, domethënë që 3 vjeç fillojnë, marrin iPadet, marrin tabletet këtu, edhe shkruajnë, janë gati me programu, një din email, din me bë të gjitha. Edhe më rastis një telefon nga ato të vjetër me butona. Edhe i them çunit tim, urdhoj çik këtë babo. Ma shkruaj çik ç'kemi. Ku janë shkronjat? Po këtu është një buton 3 shkronja, shkruaj ç'kemi dhe mos ta mor. Nuk e din atë. Edhe teknologjia e fundit, domethënë se tani kanë makina e gjithë, po në kohën tonë, domethënë pak nuk kam qenë unë, tani ke monopat, që nuk kanë fëmijët që në këtë moshë, domethënë. Se me guzhinjeta ke luajtur? Po, me guzhinjeta, po do të thoja tjetër gjë, jo guzhinjetat. Ndjes se po bite telefoni. Jo guzhinjetat, më kujtohet tek para guzhinjetave, se guzhinjetat kanë qenë teknologjia e fundit që bëheshin vetëm ato drastat dhe guzhinjetat që ecin. Kanë qenë bidonat 5 kg kur dolën, ose më përpara ato 2 kg që i bashkoje bashk, edhe hidheshe nga mali zbritje poshtë. Ato kanë qenë, domethënë, e para, aty ishte testi i parë për ti të bërë të shikoje, ishe i aftë për të ngarë makinën apo jo, domethënë, me bidonat, 5 kg, 5 kg ishte luksi, se ishin dy ato që bashkoje edhe. E di qa nuk harrojun ato dy shektat që nënat tona i palosin. Sigurisht që ne nuk kishim luksin e të pasur shumë dollap në shtëpi. Edhe shkonim te daja zakonisht, atje mblidheshim gjithë, edhe i gjenim ato dy shekët që kanë pas edhe një kështu simboles të bardhë poshtë, o zote. Edhe në loja jonë më e mirë ne gocave ishte të hidhemi nga dy shekun tokë. E kush e di sa herë jemi rrahur për këto dy shekët. Dyshek, jorgan të holl, ato mbulesat me të qe për nëna, ato Kënd lojra është në dyshek, të betohem po. Unë do të tregoj edhe një histori tjetër që në fakt kur kam parë disa foto, më janë kujtuar disa gjëra, po ju mbajt mend kur prindrit tanë merrnin këto ftesat për kampe, do më thënë që t'i çojnë fëmijët e tyre në kampe gjatë verës, pra nëse babi do punonte në uzin, ose në kombinat, ose në... Dhe, do më thënë, gjatë verës ti merrje, do më thënë, ata merrnin një kështu si ftesë për kamp, dhe i çonin fëmijët, Domethënë, unë kam shkuar në Durrës, kam shkuar në Voskopojë. Këtë privilegj që kishin këta fëmijë që kishin prindrit më që kishin punuar më shumë, edhe ishte një kamp falas, normalisht, domethënë për gjithë punëtorët, me fjalë tjera. Edhe mbaj mend që në një nga kampet ka qenë një kamp në Mullet. O, zotin. Edhe kjo ndërtesa ishte një ndërtesë e një vendi ushtarak, po që ishte kthyer në një kamp kalamash. Ja, këtë së pas kam përjetuar. Dhe kur ne shkuam, unë e kam përjetuar, po sepse nuk mbaron këtu. Po nga që në Mullet aty ka dhe një lumë, e tjerë, tjerë, dhe ideja ishte që, domethënë, ishte një program, por një program i caktuar, por edhe që kalamajt të shkon të dash në lumë. Lumë. Ua, që na ndodhi, domethënë, ne ishim një javë të gjithë, po mbas 2 ditësh, një 70 kalamaj, Smur. I zun mora. O, zoti mas. Dhe mbaj mend që, domethënë, ishim kështu, dinim kështu përpara dhe këto mësuese dhe të tjerë, nëse na hidhni një pluhur. Ja, dhe këtë s'ma. Ja, dhe këtë s'e. Ju kanë yshtur se s'kishin çfarë t'ju bëni me pluhur aty. I kanë qenë duke ju kënduar se s'ka mundësi me pluhur. Me pluhur. Edhe këtë s'e pas ka përë. Dhe O, zoti mas. Ka qenë një ndër eventet e paharruara për mua, sepse kam thënë ne shkuam Morrat, ti mban mend morrat edhe ne sot. shkuam për gjëra qef, po ajo doli. O, zoti mas. Si ato kampet naziste. Ne gjë të bukur do ketë mbajt mend nga ajo tani se. Ja, morrat mbajti mend. O, zoti madh, do na dali tani historia. Po. Jo, gjërat bukura kishte, ushqimi ishte shumë, shumë nice. Pastaj miqësitë që krijoheshin ishte super dhe mua e di çfarë më pëlqen, siç e tha edhe Endriku, fakti që sot fëmijët janë tepër të fokusuar në teknologji, por kishte një, domethënë unë normalisht si një psikologe e mendoj që ne kemi disa hormone të lumturisë dhe të kënaqësisë, që çlirojmë vetëm kur ti je në natyrë me miqtë e tu. E vërtet. Dhe normalisht unë e them këtë histori sepse më mbetet e qesh, por mbi të gjitha unë mbaj mend që çdo gjë tjetër ka qenë shumë e bukur. Do me E thënë, gjitha. aktivitetet, ndjesia që ti ishe me fëmijë të tjerë, mësoj diçka rreth vetes tënde, rreth natyrës, rreth të tjerëve. Kjo ishte një gjë fantastike, shumë e bukur që unë sot mund të udhtoj gjithë botën dhe por janë ato situatë, sepse fëmijët formohen deri në moshën 18 vjeç, dhe janë disa gjëra që mbeten pjesë e jetës tënde, qofshin këto, nuk ka rëndësi, nëse vendi mund të ishte një vend shumë që s'kishte shumë gjëra, por modest, por në modesti ti mund të mësosh shumë gjëra për jetën edhe të jesh shumë falenderuese për gjërat që ke sot. Po, në vërtet. Mbaj mend para diku ke një viti diçka e tillë, na ikën dritat në të gjithë zonën. Tani? Po, Para tani, pati një problem, domethënë në zonën, unë jetoj në një zonë shumë mirë Tiranës tani, po ikën dritat, sepse ishte një problem, dhe u vonuan diku ke 2 orë, 2 orë e pak. Pa e mend çunin tim që po ikte truri fare. Për telefonin, jetë Qa na. ke marrë babi, tha? Po, o babi, tha, po tër shpirt. Po nuk jetohet pa internet, mor. Po, zot, Yes. po, zot. It's true. Është shumë e vërtetë. E tani kam filluar e kam ndruar çik strategjinë, i marr bojra, lapsa, gjëra, jo po do bëj pis, bëu pis sa dush, vetëm sa më larg ta blejtë, domethënë se Faktikisht, telefonat paktën fëmijët e mi nuk mi ka prekur shumë. Pra i kam dy fëmijë super aktiv. Ndoshta kjo ka të bëjë edhe me futbollin, unë i kam sport të dy edhe telefoni mund të rrinë një gjysmë ore në ditë. Jo më shumë, sidomos djalin kur unë e çoj në Shkodër, ai ka një shoqëri të paparë dhe unë e shikoj seriozisht më vjen keq që unë po e rris në Tiranë. Kur ai kërkon të shkoj 3 herë në javë në Shkodër dhe shkon atje dhe ti e shikon me 30 çuna. Them, ok, akoma vazhdo ka kjo lloj shoqërie. Pra ndoshta është edhe lagjet, ose ne jetojmë në pallat në Tiranë dhe sigurisht nuk i kemi kushtet, po atje është shumë mirë, vërtet. Unë mbaj mend, në kohën, sidomos ditën e diel, të shtunë dhe të diel, Kanë qenë gjithmonë ditët më të bukura, por gjithsesi të dielën, sepse nënat, mami, mbaj mend që mama pastronin shtëpinë të shtunën, po i futeshin në themeli. Me themel. I futëm shtëpisë me themel sot. Me themel. Sa që gjithë dyshemeja aty, dhe me thënë, vërçonte uji. A kishte shanse me kalu në korridor kur e lante mami? I mban mend ato shapkat, shapkat nuk i harrojmë edhe sot. Ishte arma më e ftohtë e mamit ai. Ajo ishte sniperi. Se po kalove. Nuk bëhesh llap. O, zoti ma. Po të shtunën nënat pastronin, pastaj të dielën, ajo që më pëlqente shumë, ishte sepse ti ndjeje aromën, sepse gatueshe për drekën nice. Do më thënë, ti, se edhe shumë gjëra nuk se kish. Do më thënë, Ishte ajo koha, fasulja mishi fukaraj. Kur bëheshe në diçka më shumë, ishte shumë fest. Edhe pastaj vinte ora 10, edhe hapeshe televizori. Edhe unë mbaj mend që me motrën time gjithmonë ishte ajo, ishte një si një orë, Televizion shqiptar, sinjali. Sinjali. Edhe 5 minuta para se të fillonte, ne mbanim dorën, do më thënë zemrën me dorë, kështu, okej, 39, 38, 37, dhe normalisht fillonin lajmet, fillonte pastaj teatri kuklave. Pas teatrit kuklave kishte ca muzikë dhe pastaj ishte një film shqiptar dhe gjatë kohës së filmit shqiptar shtroheshe dreka, kështu dhe ishte një ndjesi shumë nice, pastaj flije gjumë, çik. Edhe kjo është kohë pak më e vjetër. Ka qenë koha që të gjitha gocat fillon të ja vënë emrin Celeste dhe të gjithë çunave Tano Karidi të gjithë. Ishte koha të gjithë domethënë këto emrat. Po me teknologjinë edhe ne, po të kishim patur këto tabletat tani, besoj se edhe ne do loznim. Unë mbaj mend për shembull kur kam marrë telefonin e parë, nga ato me butona, kështu Unë kam pas një Motorola diku. Kam pas një Nokia, unë kështu dhe shkoja në shkollë. Kot, e kupton se zilja, edhe zilja më duket ka qenë me lek, domethënë na dridhej zemra se po më hap Se po na hap. Edhe bënim kot sikur flisin në telefon kot gjithë kohës. Dhe mbaj mend domethënë që kur më pyesin shokët që o çfarë telefoni ke marrë, tregoja kështu edhe thoja shife shife. Shife çfarë bë. Paf, edhe nxirrte dritën. Është me dritë. Edhe lusha dritën kështu. Është me dritë telefoni, e kupton? Ajo ishte luks i Nokia ka qenë Nokia me dritë. Po, atë kam pas unë Nokia me dritë në atë. Ti pas ke qenë. Ja, O, zot e madh. Ndrik, na thua në një këngë të re për momentin? Faktikisht unë po merrem tani me dy projekte të reja, edhe besoj do t'i përfundoj shumë shpejt. Një moment fillova të mendoja që do bëja një kompromis, të bëja pak muzikë më komerciale, po jo. Kam vendosur që mos bëj kompromis. Në këtë jetë paktën mos bëj kompromis. Edhe të bëj atë që dua. Televizion shqiptar? Je në festival? Jo, nuk jam as në festival, as në një festival të televizioneve private. Ti e di shumë mirë se kalova një problem shëndetësor, cili më la shumë mbrapa me muzikën. Ka diku ke një muaj që jam rikthyer prap muzikës. Tentova dhe më përpara, sepse ne tani me muzikën ham buk, e kupton? Sigurisht. Dhe tentova të filloja në korrik, një muaj pas operacionit, dhe në koncertin e parë që pata, pata humbje ekuilibri, domethënë gati në të fikët edhe stop mes koncertit dhe nuk e vazhdova dot më. Si ishte të bësh një këngë në kohën kur ti ke filluar karrierën dhe si është sot? Pra, si Shiko, kur kemi bërë këngën e parë ne, ka qenë në një garazh makinash, diku tek stacioni i trenit, në një -2, kate në tokë, me disa paleta druri të cilat më shumë kishin myk se sa drushi, po unë nxef koha me mua. Po kështu pra ka qenë, po rri urë tani, qetëso. Edhe bëm muzikën aty, kemi shkuar pastaj në një apartament, në një dhomë gjumi që ishte një kompjuter nga këto që do të 30 orë që të shkarkonte një efekt muzikor. E bëm këngën në një dhomë gjumi, do më thënë ishim katër çuna ulë shumë krevat, tu pa, që po bëhet, që s'po bëhet. Ndërkohë tani është bërë goxha më e lehtë, sidomos me inteligjencën artificiale. Për shembull, para 2-3 javësh më janë ofruar disa projekte dhe faktikisht fatmirësisht Zotit, unë kam Praktikuar shumë dhe kompjutrat, di shumë mirë, i njoh. Patjetër. Jam njohës i mirë i teknologjisë dhe arrita njoh inteligjencën artificiale dhe pata shkarkuar një aplikacion që bënte këngë me inteligjencën artificiale dhe ishte shumë i papam. Falas të jepte mundësinë të bëje diku ke 20 këngë për 3 minuta. Po shikon? këngë të mirëfillta dhe është dhe zëri. Dhe më ofrohen kompozitor shqiptar, më thonë për këto këngët kështu, vetëm 1000 euro për këngë. Dhe unë i dëgjoj këngët ishin bërë me këtë programi që është falas. Do të thënë, dhe kjo është gjë shumë shumë e rëndë për artin, sidomos në shumë e Shqipëri, sepse ti nuk po ulesh më. Do të thënë, ai personi që kompozon tani është duke ngrënë një buk me gjalp si ne dikur, me domaten e pre, i hedh krip, edhe duke ngrënë kështu, pa u ndru fare në mëngjes, pa la syt, hap kompjuterin, i shtyp një next aty, bën këngën ajo dhe ta çon ty dhe do ti këtë këngën, është e kam kompozuar. Ose edhe me librat, seriozisht, edhe me librat ti shikon, domethënë, sepse ti mendon që njerëzit që kanë shumë potencial në shkrimin e një poezie apo edhe të një libri, ti e shikon që kur ti lexon librin, e kupton që nuk është personi, sepse ti kur flet me personin nuk ka një mendim kritik të thellë, po e ka mos shumë shko aq super thellë ke person. librat, shko ke Ose mesazhet, tek kur të vinë mesazhet. mesazhet në urimet, kur të vinë mesazhet në celular dhe kanë shkronjën Ë, ti e di që është inteligjenca artificiale. Po, është shumë e Janë të vërtetë. rrallë njerëzit që Ke unë njoh shumë që të shkruajnë me Ë, do të thënë që e shkruajnë Ë, ose me gjuhë të rregullt drejt shkrimore përdorin ç, jo c. Unë për shembull i shkruaj. Është e frikshme. Dhe thoshte 70% e shoqërisë tonë në rini, për ata që janë në shkollë, janë analfabet. E vërtetë. Janë, Sa po. dramatike mund të jetë kjo. Ne dikur hanim nga këto regjistrat kokës, o zoti madh, ja dhe kjo në shkollë, ose na tërishin veshin, kur ne nuk i mësonim. Por realisht unë them shyqyr që ne jemi rritur në një brez dhe në një kohë të tillë. Pra E vërtetë është. Kjo është tem shumë më e thellë, pastaj do të bëjmë në emision tjetër për këtë punë në shkollës, po ne jemi sot për qeshur. Ne kemi qenë të paktën në kombinat, në një zonë të vogël, unë mbaj mend 3 vite rresht, shkolla ime, Myslym Kokalari, kanë dalë kampion matematike. Hold on, një sekondë. Ka qenë 8 nëntori? Jo, 50 Jo. dhjetori ka qenë. 50 më dhjetori, përpara. Okej. Dhe mbaj mend domethënë që ka 3-4 vjet rresht, shkolla jonë në 10 parët e matematikës në rang Shqipërie, ishin 7-8 nxënës që ishin të parët në Shqipëri, në matematikë. Në gjuhë letërsi gjithashtu. Dhe ne kur kishim mësues të matematikës që ishin shumë të mirë, që tani ti duhet i paguash sa të them, edhe ajo mësuesja thjesht thot shkruaj edhe ashtu u mor me telefonin e vet. Nuk kam më të njëjtin angazhim. Më përpara unë mbaj mend që mësuesja ime, pavarësisht se ishte në moshë, vinte që në orën 6 të mëngjesit që ne të studionim matematikë të avancuar. Më tepër vinte dhe nuk na merrte kurrë lek. E vetmja gjë që donte ishte respekt. Domethënë respekt të cilin ne të ushtronim, të praktikonim, të mësonim, të merreshim me matematikën dhe ja vlerësonim me çmime. Tani nuk ndodh më kjo gjë. Tani është çdo gjë vetëm ana monetare. Na shikojnë si biznes, si objekt biznesi. Është shumë e vërtet. Unë mendoj, duke folur për historitë e bukura që na bëjnë për qeshur, më bën shumë edhe të mendoj, dhe këtë do e them, po, se është edhe normalisht, edhe për qeshur edhe për qarë, po mbaj mend që ka pasur raste që kur kthesha nga shkolla nuk kisha 200 lek që të shkoja në shtëpi me autobus. Dhe so, shikoj në shtëpi. Se për këta që se din, ka qenë 200 lek autobusi në atë kohë, e kupton? Këta që se din. Unë sot kur pastroj shtëpinë time, ose dhe kur i kam pasur fëmijët e vegjël, mund të mblidhja pa frikë një 10.000 lekë kështu në formë monedhash. Dhe gjithmonë u thoja fëmijëve të mi që ju duhet jeni shumë falenderues, nuk mundeni dot që lekët, domethënë, ti lini kështu në një cep, në një cep tjetër, por është shumë e bukur që si prindër, sot, jo që ti bëjmë fëmijët tonë të ndjehen kështu si me ndjesi faj, sepse ato jetojnë normalisht në një periudhë tjetër, por histori të tilla ndihmojnë normalisht që siç e thash edhe më përpara, që fëmijët sot të kuptojnë se sa falenderues duhet të jenë për gjërat që i ofrojnë sot. Ti qa nuk harroj Në kurrën? vërtet është. Unë nuk harroj ato kulaç me të kuqe lart. O zoti i madh. E doja ta thoja dhe m'iku nga mendja. Ajo ka qenë dhurata më e bukur që mund të të bënin. Lumturia jonë që merrnim mëngjes për në shkollë. Ato i ke provuar? Kula, po. Ajo ishte një lumturi shumë e madhe. Po, a ke bërë një test të pyesësh kalamaj tani, a e din se si bëhet dhalla? Që nuk e di. Ne kemi ne bënim kimi me dhallën, me kripën që e bëje me krip pa krip me këto. Nuk i din. Kanë edhe ushqim në shkollë dhe gjitha kushtet dhe thotë më jep edhe 10.000 lekë se. Pavarësisht se ju jeni vajza, jam i sigurt që e dini dhe këto lënë po llastiqet. Po, edhe unë kam luajtur. Po. Edhe e bukur ishte që i bënim vetë. Po, patjetër, do të gjeje pemët e kështu, pastaj fillon duke i bë me hekur, që ishin më të sofistikuara. Mbaj, gjeje krabat e pemës, i prije dhe kishe një orë do ta mpreje atë të bëje. Po, zoti madh, ne bënim luftë një muaj për të blerë ato goglat i ke arritur. Po, e kam marrë. Po, ça sakrifice bënim vetëm për të mësuar ato goglat. Po ishte, shikoje njerëzit në për shembull në Kombinat duke dalë natën, duke ngacmu gocat me gogla dhe fillojnë ta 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 e po. Ka qenë edhe koha e pantallonave që të shkurtra i palosnin deri këtu. Tipik i çunave në atë kohë. Ja, ti e ke kaluar. Po, me sa mbaj mend, tu ka qenë ajo e përjetshmja. Ulja në trotuar me fara dhe duke ngrënë fara. Sa e shëmtuar. Kjo ka qenë më ngacmimi më kështu ose ajo me makinën, se kush kishte makinë atëherë gjithmonë njihte të gjithë zogjtë e mundshëm. Ça ishin zogj që njihte ai, o pëllumbesh, o shqiponj, o sy, kështu, o sy ashtu. Edhe ne kemi edhe dashurinë, domethënë gjujt, ngacmimi shqiptarëve në çdo gjë që unë nuk besoj se do ndrojnë ndonjëherë dhe me fëmijët. Për shembull, ke o të ngrënça babi syrin, të ngrënça veshin, ne kemi të gjithë shumë të ngrënme. O sa e mirë jetë, edhe atëherë kur ngacmoje, dilin aty kalonin sa e mirë që kemi të ngrënça syrin, po shprehet kështu domethënë. Bona, ti, se ti je një femër shumë e bukur edhe sot, edhe atëherë duhet të kesh qenë një komente që po, po. Komplimente që t'i bënin aso kohe. Unë mora dy fruta se jam bërë një dorë. Jo, e dukesh, 120 kilëshin e kemi. E kemi. Unë mbaj mend që kanë qenë më shumë, kështu, më tepër si në rrugë. Do me thënë, kur ti ecje dhe njerëzit, do me thënë, çunat fishkëllenin, e thonin, sa e mirë që je, ose të ndalonin në rrugë. Dhe ndonjëherë unë me thënë drejtë. O, kafshë! Dhe kjo ka Me thënë drejtë, unë kam një motër binjake dhe ne jemi njësoj. Dhe na ngatronin. Edhe, do me thënë, njerëzit biles ishin shumë më të prirur që të ngacmonin më shumë, sepse shikonin dy goca që ishin njësoj. Sigurisht. Edhe, po, më... Ai tipiku që ti mban më shumë mend. Po, unë tipiku e kisha mbas, e kisha në bankën mbas meje, do me thënë, unë isha në bankën e dytë, ai ishte në bankën e tretë, edhe ai shkruante fjali të tilla që kam zemër, dhe i hidhte kështu, i hidhte nga banka e vet, e hidhte tek banka ime. Pas ka qenë shumë i zgjuar, se në bankë tretë e kapte që nga floku. E ka qenë... Po, ndoshta nga që ishte frikacak vet. Po, kartolinë. A ke i laps? Sot e madhe kjo edhe për lapsa buoni mendoj që kur kemi përjetuar. Kartolinat, Bona. Unë, kartolinat kanë qenë gjëja më normale që ndodhesh në atë kohë. Do më se nga që s'kishe celular një, s'kishe telefon dy, do më thënë celular telefon, celular dhe telefon njësoj, por nuk kishin këto mediat sociale, kështu që kartolina ishte, kartolina dhe kjo kontakti ballë për ballë, ishin dy mënyrat e. Ka qenë dhe ajo mënyra e rrezikut që me llastiqet e verdha. E ka dhe ta hiqi mesazhin. Po. Oh, zoti. Po gjëja më e bukur që mbaj mend që më kujtua tani, ndoshta edhe ju e keni përjetuar, kanë qenë partit. A, sot në orën 10, ë? Në orën 9, që e pas keni Jo, qenë më në orën 10. Çu ju, në orën 9 fillonte parti, në orën 9 me 12, mëngjezit. Në orën 9 me 12 të mëngjezit fillonte Ish parti. San Paolo dhe ti dikur, se dilje- tani nuk është Dhe më. ti dilje nga 9 klabi me 12 të me mëngjesit, ë? Dilje nga klabi ti ujë ndjerë, çu e shifje dielli i madh, çu. Qa ndodh kështu ndërkohë që tani nuk hapen lokale deri 12 natës. Nuk të pranojnë. Këto vllazë po pastrojmë, nuk jemi gati. Sa e vërtet e parku rinia, në fakt, për një kohë, në ato vite, tani se morëm vesh sa vjeç jemi, po Nuk ka problem. Po në atë kohë, tek parku rinia ishin, kishte vetëm disco, bar, e tjerë tjerë, dhe të gjithë nxënësit e shkollave linin orët edhe shkonin dhe bënin party në disco në parkun rinia. Sa herë në ziheshim me në një nga këto të klasës që nuk pranonte për të lënë mësimin. Ta nxënësit që mësonin shumë, Po, nuk linin mësimin. nuk e linin mësimin dhe ne ziheshim vërtet është. gjithmonë. Është Po, unë kam qenë kujdestar i klasës, kur ikte mësuesi që dite i shkruaj emrat në tabelë. Ti pas ke qenë të nxënësit që mësonin shumë. Mirë, kam qenë goxha mirë. Në 8 vjeçar kam qenë mirë, kryesenator i shkollës, senator klase, Po, sa- kampion olimpiadën matematik të shkolla. Kam qenë, mbaj mend dhe kryeredaktor i gazetës shkollës nga 5 vjeç deri 8 vjeç. Dhe kam qenë nga këto tipa që edhe shkoja në shkollë me këmisha, me kollar, shkoja kështu si nxënës i mirë, po. Nga këta nxënësit që të fletoja, bëje vizën e kuqe ke data. I bëja dhe i vizë më të hollë poshtë. O, sa. Dy viza, ajo do ngjishte për estetik. Unë mbaj mend që në atë kohë kam takuar dy njerëz shumë të njohur. Dhe gjithmonë dhe sot kur shkoj në Amerikë, është një lojë që quhet Two Truths and a Lie, dy të vërteta dhe një gënjeshtër, dhe ti do thuash një të vërtetë e dy gënjeshtra varet si dhe po dy persona që mbaj mend që kam takuar kur një person kur kam qenë 6 vjeç, edhe tje, wow, e tham, okay. Hajde. Një person që kur kam qenë 6 vjeç dhe një person kur kam qenë 13 vjeç. Personi që kam qenë 6 vjeç ka qenë një ish kryeministër, më duket Adil Çarçani. Sa e vjetër. Ja, këtë shumë nuk e një njoh. tufë Se me njoh, as lule, një tufë Ndjes, me po. lule, etj etj. Kurse personi tjetër që gjithmonë jam kaq e lumtur që e kam takuar në moshën 13 vjeç ka qenë Nën Tereza. Nën Tereza që mbaj mend një grua shumë e brisht në pamjen e saj të jashtme, do me thënë e holl, e dobët, po shumë e fort në shpirt edhe në vizionin që ajo kishte. Dhe unë seriozisht jam tepër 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 e lumtur që kam pasur Sa fatin ta gjëra të takoj. bukura mbajnë mend, unë mbaj mend që Lule i kam dhënë Sali Berishës edhe e kam. O, zoti. Ti ke dhe lule Sali Berishës, a? O, zoti ma. Mbani mend ato gazeta që linin takime, numrat? Po, Dhe këto takohemi kanë te qenë parku rinia, ç'a do kesh në dorë? Një kile tranguj dhe një lule në dorë. Kjo ishte si ta kuptoje, po ç'a ke veshur, po nuk e di ç'a të jetë larë në atë ditë. Varet. Bona, tani ke luksin ti bësh ti një pyetje, Ndriku. Te kemi zënë kështu ngushtë sot. Wow. Kështu me shpatulla mbas peme. Mas peme. Dhe, nuk ka rëndësi çfarë Nuk ka rëndësi. Rëndësi ka ta zësh ngushtë. Ta zë ngushtë. Po. Ua. Po unë nuk, në përgjithësi nuk dua që njerëzit të ndjehen ngushtë, biles dua ti kështu ti bëj të ndjehen relax. Në këtë moment duhet ta zësh ngushtë. Unë kam shumë dëshirë të di se si e njohur me bashkëshorten tënde. Në varrim. O, zotin. Oh. Në varrim. Jemi njohur në varrim. Realisht jemi Tani njohur. kjo është Na edhe për fal. Edhe për qeshur. Jemi njohur në një varrim me Klean dhe një person i cili ndiqte gjithmonë live-et tona në moshë goxha të madhe. Kishte për vajzë, do më thënë nga bashkëshortja, shoqen e ngushtë Kleas. Dhe ai ndroi jetë pas një sëmundje shumë të gjatë dhe ishim në varrim, binte shumë shi, mbaj mend do më thënë që Klea nuk një nga shiu i madh, nuk e di se ç'ndodhi aty, do më thënë erdhi shoqja që ishte e bia e këtij zotërisë, erdhi, tha do në çonë, të vim dhe ne me ty në makinë, do më thënë se po binte dhe shi, po i thash patjetër hypni, dhe iknim për tek Dreka dhe mbaj mend që ishin ulur pas që të dyja dhe po ecën në makinë, nuk po flisja fare. Faktikisht nga që personi që ndroi jetë ishte pjesëtar i ambasadës gjermane, ishte goxha në pozitë. Normalisht u vesha për event, Pa do të thënë me pardesy, me kostum të zi, edhe normalisht Se prisja që të gjithë ishin ashtu dhe mbaj mend, domethënë që isha duke ecur drejt vendit ku ishte vakia, që do bëhej dreka, po kishte trafik të tmerrshëm dhe për dreq kishin ndryshuar një rrugë e cila ishte një kalimshe, e kishin bërë kundravajtje dhe unë tani e humba rrugën, m'iku truri, fillova duke ardhur vërdall, nuk dija ku të futesha dhe kisha ankthin edhe te rruga se do ikja në punë, pastaj nuk doja, unë nuk dua të jem kurrë me vonesë nëpër takime ose çfarë do lloj gjëje. Më kapi stresi i vonesës dhe isha shumë i acaruar gjithë kohës, domethënë e zot, e kështu edhe mbaj mend që më thotë Klea, më fal, bëj pyetje, po, i them unë urdhro. Edhe nuk e kisha mendjen fare çfarë po më thoshte. Edhe vazhdoja shikoja rrugën nga të futem, nga mos futem. Shiu vu, edhe më thotë, të bëj pyetje, më thotë po, i them unë, a edhe ti diplomatje? E, si që isha kështu e shoh në pasqyrë, o goca, a ka mundësi, thash të pushosh, jam kokra barbonit, nuk jam as diplomat, as i gjë, po më lere atë. Ky ka qenë impakti i parë. Wow. Hajde një gëzuar për dashurinë e I Ndrikut. love it. Ky ka qenë takimi. Ndrik, tani ti je shumë i mirë në prezantim, ne kemi qenë edhe bashkë në spektakle E tjera. vlerësoj. Bonën tash ti duhet. Jo ta zësh kusht bonën. Po bona nëse ti nuk përgjigjesh Jo, do do marrësh përgjigjem, dënim. seriozisht do Okej, përgjigjem. Hajde. Po. Duhet për ta zënë ngusht bonën me njohurit që ka të gjëra, domethënë është shumë e Nuk vështirë, e zë. për të drejtë. Po flasim me një psikologe, Po. kupton? Po do doja domethënë të bëja një pyetje si psikologi që është nëse do shkonte vetë një psikolog, për çfarë do kishte nevojë? Oh, sa e lumtur. Jam shumë e lumtur që në fakt e bëre këtë pyetje. Unë kam qenë. Unë gjithë jeta ime, unë do doja shumë, se në radhë parë, unë kam kuptuar që në radhë parë unë jam një njeri. Edhe ne të gjithë jemi njerëz që kemi nevojë për njëri tjetrin. Kemi nevojë për mbështetje. Normalisht kur jam në punën time, unë dua që të jem sa më produktive për të ndihmuar të tjerët, por ndërkohë që unë të kem atë energjinë edhe atë themelin e një personi që i ka kaluar vetë dhe se si është ringritur nga shumë situata të vështira, unë do doja të isha ai person për të tjerët. Kështu që edhe unë kur kam sfida, e praktikoj shumë faktin e të pasurit një mentore ose një psikologe në jetën time, patjetër. Tani, pyetja ishte çfarë teme, çfarë ajo çfarë do them është, unë do doja shumë që të connect, domethënë të lidhem edhe me audiencën. Ne të gjithë kalojmë pyetje të tilla, po sikur kjo gjë nuk bëhet, po sikur unë nuk di ta bëj, pra që kanë të bëjnë me frikën. Edhe normalisht kur kam situata të tilla kur unë ndjem pak me ankth, unë do e gjej personin që të flas, po personin e duhur ama, se ka njerëz që thotë, ama mos mendo kështu. Jo, duhet një person që të dëgjoj në mënyrë aktive, e të ketë shumë empati për ty, edhe empatia shkon shumë mirë me dhembshurinë edhe në momentin kur një person ndihet i dëgjuar, që të ndjej empatinë e dikujt tjetër dhe dhembshurinë, është gati për të ndryshuar diçka në jetën e vet. Kështu që Pra, unë e kush kam është personi praktikuar. që ty të dëgjon gjithmonë, Ndri, kur ti je i mërzitur? Telefonata Faktikisht e parë unë që ti flas, bën. Me Klean Klea? flas gjithmonë, po. Edhe unë me Joshuan. O zoti ma shyqyr edhe. Vaj burri im ka një të mirë, Ja. po edhe e keq. Zemra, oh, u ti ja del gjithmonë, thotë edhe. Po, faktikisht se nuk dua as ta përmend kështu, po unë e njoh dhe personalisht Lavin dhe e di shumë mirë që sa herë ti ke patur nevojë ose ai ka një magji që e ndjen. E ndjen domethënë që ti ke nevojë për të dhe unë e di Është e shumë mirë se vërtetë. edhe kur kam folur e Është e di atë vërtetë. që kishte nevojë, pa, është i e gjendur vërtetë. domethënë që Unë e je Ndri shumë kam e fat. qenë në shumë nga aktivitetet që ka bërë Silva, edhe unë në fakt jam mrekulluar shumë, jo vetëm nga potenciali që ke, Silvana, Faleminderit. por nga mënyra se si të mbështet bashkëshorti jot. Domethënë thjesht prania e tij aty në çdo event tëndin është gjëja më e bukur dhe më Është e vërtetë. Dhurata më jetë ndryshuese që dikush mund të të bëjë. Se Thjesht prania. duket sikur vërtetë. jemi duke bërë qok, po unë besoj që dhe Silvana dhe Lavi janë të dy persona të cilët përveç se bëjnë shumë për njëri tjetrin, edhe për unë për shembull edhe unë kam qenë kemi qenë dhe së bashku në evente gjithmonë çfarë do lloj gjëje që kam patur nevojë, për shembull kur hyp në sken, pjesa më e vështirë është muri me publikun që ti nuk mund të vërtetë ndihesh. Ke një fytyrë, se e dim shumë mirë, ke një fytyrë nuk të pëlqen dhe ti. Direkt, domethënë mund të ndihesh në ankth. Silvana është e para që thotë, mos e çaj kokën fare, bëj çfarë dush ti, jem rregull. Lapi nga ana tjetër, ç'a ke, mos ke ç'a. E kupton dhe je, domethënë fiks për evente. Unë uroj që ti së shpejti të bësh një festival kombëtar në një gjë të tillë se me Lapin brapa do jetë shumë e thjeshtë. Faleminderit shumë. Ju falenderoj shumë që ishit sot pjesë e imja, sigurisht që gjithë do thonë Endriku Bona gjithmonë, por unë pa juve, asnjëherë, asnjë spektakël, asnjë emision timi nuk do ta bëj pa qenë ju të pranishëm. Faleminderit. Faleminderit Edhe shumë. ne po harrove do jemi aty. Edhe pas ftesës.